votoj ligjin për të futur qumshtin pluhur pa taksa. A mund të imagjinoni ta bëjë njëri, a ka akt më shkatrues për prodhues të qumshit në Shqipëri? Dhe tani shqiptarët blen djathë të bërë me qumsht pluhur. Po, ai e legjimoi. Kështu që këto, por ai e bazon të gjithë qëndrimin ndaj fermerëve në shplarjen e trurit. Mu kalë prodhimi e hodha në kanal, s'ma bleu njeri, po prap ty do të votoj. Po mirë, ti votoje, po ti ke një përgjegjësi për fëmijët tu. Ti ke një përgjegjësi për niprat mbesat tuaja. Ti ke një përgjegjësi për atë komunitet ku jeton. Dhe kur e shef që njerëzit pikërisht se ti kalë prodhimin ikin, se s'kan që të bëjnë, si mundet ti premtosh votën një njeriu si ai, që dhe njëherë i them atij fermerit të nderuar, fatkeq, i them se ke ndëgjuar ndonjëherë të thot njëherë të vetme patate, moll apo grosh, jo, kanabis dhe vetëm kanabis. Po që të lidh ty me të atër, si mundet? Normalisht, njeri që jeton me nder, me punë e djersën e tij, si që jetojnë fermerët, nuk mund të kenë armik me tegër se sa këtë njeri. Unë kam besim të madh që në 11 maj, fermerët shqiptar do t'jenë masiv në votën e tyre për fermën madhështore, për bujqësinë madhështore, për Shqipërinë madhështore. Faleminderit shumë.